Anti-Covid. Në fakt, edhe zgjedhja e shkollave ishte krejtë rastësishme, vizita ishte krejtë pa alarmëruar dhe mbeta e kënaqur sepse u gjeta në situatë shumë të mirë. Procesi mësimor zhvillohej rregullisht, edhe masat ishin të gjitha të respektuara që në gjendje. Sot jemi këtu në Durrës, tani jemi në shkollën artistike Jan Kukuzeli. Le të shikojmë si zbatojnë dhe këto rregullat. Mirë se erdhe. Sepse për ne është më e lehtë. Një tavolinë e vogël, këtu dezinfektuesi, termometri dhe personi që duhet rritë gjithë kohën. Ne kemi ardhur sot në Durrës për të parë si zhvillohet procesi mësimor. Do të bëj një pyetje. Si mendon, si është më mirë në shkollë apo në shtëpi? Është më mirë në shkollë. Ne ishte një vendim shumë i rëndësishëm për të hapur shkollën. Dhe ne natyrisht që pam dhe përvoja dhe vendeve të tjera, por edhe u konsultuam me grupe ekspertë qofë nga shëndetësia, qofë drejtorët e drejtorit arsimore, bom sondaje të ndryshme dhe morëm vendimin që shkollat duhet të hapen, por që të vazhdojmë të jemi të hapura, ne duhet pa tjetër të respektojmë rregullat kundër pandemisë, rregullat anti-Covid. Në mënyrë që të vazhdojmë të vinë në shkollë. Kemi kujdes, jo vetëm këtu brenda klasës dhe brenda territorit të shkollës, por rregullat duhet të respektojmë dhe jashtë. Si jemi mirë? Si po kalon? Mirë. Dua të u hap shkolla. Po. Aha, u mërzitët gjitha më muaj në shtëpi. Po. Po t'ju bëj një pyetje. RTS shkollën e shikoni? Po. Në qoftë se njëri nga ju mungon për arsye të ndryshme, mësimi që nuk e dëgjon dot dhe nuk e ndjek dot këtu në klasë, mund ta shikoni në televizor të RTS shkolla. Por gjithashtu dhe platforma akademia.fal. Tekstet, falas, të kanashtë gjithë? Pa, pa. Edhe gjime në anglishtë, se jemi rohë në anglishtë në anglishtë, të kanashtë gjithë ata. Pa, shumë mirë. Ne në fakt jemi të knashtër, sepse këtë vitu zgjërua kategoria e zombit dhe që përfitojnë. Ne kishim deri në klasën e 5 vitin e kaluar, tani deri në klasën e 7, pra nga klasa parë deri në klasën e 7, plus edhe kategoritë e veçanta, familjet në nevojë deri në klasën e 12. Kështu që është një mbështetje për familje. Vetëm se në zonë si duhet të kemë kujtet që t'im vajnë mirë të vibrat. Pra, përpishu një mëzboni që karabina, t'im vajnë sa më pasër në mënyrë që i një vajnë shokët, i gjejtë në kushtet mirë të vibrat. Më vjenë shumë mirë që i shikoj të gjithë në zonë se t'janë me maska, të distancuar, me disinfektantin. Vazhdo me i këshur shumë suksese.